ushtruesin e detyrës së sekretarit të Federatës së Futbollit të Kosovës, zoti Odaj, faleminderit që gjetët kohë të bashkohuni në emisionin Kampionet Botëror. Mirëmbrëma, përshëndetje edhe juve në studio. Okay. Fillimisht po duhet të marrë një përgjigje rreth veprimeve që kanë ndodhur atje, si situata nga ana e Federatës së Futbollit të Kosovës dhe çfarë pritet të ndodhë më tutje pas kësaj ankese nga ana e FFK-s. Prej momentit të parë në ndeshjen e parë me Serbia me Brazilin, kur u bën ato pankartat me mesazh urrëtie ndaj Kosovës dhe me ato simbole aty, na menjë reaguam që ditën e parë dhe konform dispozitave që i parashë rregullora disiplinore e FIFA-s dhe rregulloria për Kupën e Botës, ne kërkuam nga FIFA që të hap hetime ndaj Federatës së Futbollit të Serbisë dhe ndaj futbollistëve të Serbisë për atë pankartën e dhomën e zhveshtorës dhe për thirrjet shoviniste, raciste të tifozët. Menjëherë atë ditë kemi marrë konfirmim nga UEFA, nga FIFA më falë, që konform rregullorës së procedurës, ata kanë fillu hetime zyrtare ndaj Federatës së Futbollit të Serbisë dhe janë duke u zhvilluar ato hetime. Dhe besoj që do të përfundojnë me një verdikt final me dënim ndaj tyre. Dhe normal që jemi në kontakt dhe na kanë kërku disa prova që i kemi dërzu. Tani në vazhdën e njëjtë, përse në ndeshjen e dytë ata nuk dhanë mesazhe përse të njëjta se e pa në konsekuencat e fillimit zyrtar të hetimeve. Përse në ndeshjen ndaj Zvicrës i pam ato që i pam, dhe duke rianalizuar përkundër që nuk ishin direkt ndaj Kosovës, po kishte mesazhe urrëtie ndaj shqiptarëve, ndaj sjellja e selektorit të federatës së tyre, posaçërisht thirrjet e tifozëve, dhe i rianalizuam ato dhe konsiderojm që prap ato bien ndesh me parimet dhe frymën që përçon FIFA dhe bien ndesh me rregullat e procedurës së kodit disiplinor të FIFA-s. Dhe rrjedhimisht kemi kërkuar prapë nga FIFA që edhe për këndeshje të filloj hetimet zyrtare dhe të merë masa adekuate dënime ndaj Federatës së Futbollit të tyre dhe futbollistëve të cilët kanë qenë pjesëmarrës me këto mesazhe, si dhe të kërkoj konform kësaj procedure që të merë masa që në ndeshjet pasuese, si që parashë edhe rregulloria të mund të zhvilloj pashikos Federata Serbisë. Zoti Odaj, do të thotë që janë dy procedura disiplinore ndaj Federatës Serbe, një për rastin e parë dhe tani kjo për rastin e dytë. Për rastin e parë mund të konfirmoj që kemi konfirmim nga FIFA që kanë fillu hetimet zyrtare. Për rastin e dytë, ne vetëm sot kemi dërgu kërkesën e ende s'kemi marrë konfirmim, besoj që në ditët e vijim do të marrim konfirmim nga FIFA dhe për këtë rast. Keni ndonjë informacë çfarë dënimi mund të